Për shëndetje mi që të dashur të gazetës online fol drejt, mi se po takojemi edhe sot në këtë podcast të radhës. Sot me mua edhe me Albin e kemi një misafir pak ma special, besoj që Albin i kishë dash me prezentu vetë për shkak që është njëri prej me gjveti ma të mirë. Albin, këtë herë herën po ta pasoj topin e ti mas nejtë misafiri që shë kema detna. Si gjithmonë, kam dhejmë që sot para me edhe prantej e kemi një mikët mirë timin, një kolekt ashtë punës, që para se me pas kolege, kom pas mikë, është mështë një gëcati, Mosnia ka i ka kryer studimet diplomike dhe post diplomike, master. Tash e tri vit tash më simdhan në shkollën fillore dhe të mesme të Shaban Jashari në Skënderaj. Tash është tash i ka regjistruar studimet për antropologji kulturore në Sëzgaboj, por për, për pak më shumë më fol për rreth rreth vetë po ja pasojm të open mosis. Përshëndetje. Për Mi se na erdhe prof, na ke nderu. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi që të jem uh, në mision me juve. Ë uh, siç tha Albini na nifmi më herët, përveç shoqërisë që kemi pas para se me pas edhe kët uh, shoqërinë e punës, jam Musliku Coti që lexhrej lëndën e, e historisë në shkollën filluare të mesme tolet në Skënderaj Shaban Jashori. I kam përfunduar studimet master për histori, tash kam filluar me studiu edhe për antropologji dhe trashëgimi kulturore. Shumir, është një prej degve fakt që edhe më ka bëhë kureshtje me studiu, po se ka marrë është të me, me me vazhdu për kontrazë oh. jo mes të dyve se lan të juja janë dy e, fushat e mia letërsia dhe historia për mua janë të pandashme po se pas mos si si jam ja me me, me regjistruar kët master po As. kët kët, kët lloj po mos nuk e përmend edhe në po gjithmonë është modest mos lija sikur shumë familje të rinë sas kanë thon shumë për lirinë e Kosovës Një lojë si prindi prind, prind gjyshi muslisë, të, të të kanë qenë pjestarë me nanë të shtrisë sërëntarët të të Kosovës. Po besoj që se cila familje shqiptare ka posë për obligime edhe në formët të ndryshme at. kanë kontribu që në brezat të rritë pak në të në takëzojmë lirinë. Edhe mirë që, që kanë kontribu se fakt nësot flasim Shqip, uh, gjithë që në gjuhën tonë. Uh, ton. uh Musë një dhe, dhe njerë falimderit që kënë do kohën se di që e kini një flok të matë punës edhe i me neve këtu. Një, kështu një, një pyjtë shumë kurioze, apo më mirë është me Albinin? po, kemi Masi punoni edhe një vend. <laughs> kemi gjetë. Që ta sa ja keni me i qita, i shtojnë, a ja keni me bo përmalë. Ashtë në cime me një djollë si Albini me me punu dhe me bashpunu, sinë që rështë, jam një shumë milion të rëkur uh, këtë vetë ka fillu Albini punën. Mm -hmm. uh, kemi shumë gjona me diskutut për bashta, kërës është ma shumë rëth uh, drejtime vëtë në rëth fushave, normalisht rëth librave po dhe rëth në zonësave, do më thonë një farëfurme, e kemi një, një misjen të shajtë, se kurse punë e mësimdhonësit që e mi orientu ose mi firmzu mi motivu që ta në zonë, sa që ta ardhmen me dollë uh, gjeso për tyne me, me konder njerë që da në më bo pjesë e historisë, me lëndi kontribot ose një gjurë me një fushë uh, të saktume. A prof, kam për dhjetë pika këtu për me diskutu, po kështu spontanisht më më me një pytje pak ma gazetareske ashtu. Me qënë se një ligjerus i lëndës o historisë, edhim që historia si lëndë fillon për klasës pestë, edhe jo çdo herë dhënat flitet do thuhet që janë të saktë. thonë ka nganjëherë shumë në superlativ flitet. disa prej historianëve e kundërshtojnë atë që flitet në tekstet shkollore, shruan libra sipas hulumtimeve dhe sipas mendimeve konkluzave të veta, kisha dashur mendimin tan si një historian tashmë veçi studiues, e zgjeru bajagë shumë çysh e shëllon në historisë a, a bazohesh vetëm në çat syllabus që ti e ke më apo janë përtej te ato që ti uh, i i njeh dhe i, i pranon si, si histori e vërtetë. Po, na sim si sa normalisht para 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 se të fillon viti shkollor akademik, mm -hmm. i bojm para pregaditë, i bojm plan programet, të cilat i dërgojm për mes organeve kompetente në kodër çdo herë kodër shkollës. Edhe çdo herë veprojmë ose operojmë bosht një plan programeve, edhe në bosë librave që Ministrija Arsimit i ka akreditu që na me punu me atu libra. Oh. Po normalisht, asjere pu flasë nga vetja ime nuk më ngënë informacionet shtesë për nëzonësa, edhe informacionet rrëth burimëve ose rrëth librave të ndryshme, më ka rrasi shumë herë uh, për kur kemi fulë për periudat të ndryshme, që ku mor libra ose dokument ose artefakt të ndryshme mm. që, e më ha vënë sa më interesant ma atraktiv në zonën e mësimit edhe më të rregullt që do të më përdor burime dhe informacione të ndryshme rreth ngjarjeve sepse nëse na nuk hulumtojm nuk nuk dalim në për arkiva ose na për terren nuk mund me ditë ose me shkru uh, historinë është fakt uh, pajtona me profën besoj që dha albinë është po, një ditë sepse... më sepse një ditë në një të dy të kemi na shtatë në stil ledh ligjërimit mm -hmm shpeshherë na ndodh dhe ligjëratat kur kemi pauzë në një teatër shkruajmë të një anë teatri që më mm -hmm. vao më çart çoft më mund të pjesën e letërsisë me aspekt historis mm ose unë më plotëso pjesën e historisë me aspekt letërsisë dhe të gjuhës. Mundom që nzon sa më dhon dhe më shon për të libra pse të ke fundit ata libra t'i kam para vetes mundet me lezuj çdo herë po është ndonjësi në mjaft e barta dia edhe shpilit diete. Është më preferuesia si që ndron më më mirë historia unë mënoj të faktën, është pak më ma mongo është. Kush më thosht mongu? Historia. A historia. Letërsia pra është më mirë. Librat i historisë. po. Librat po, edhe i japin. La si lan do më po mënoj edhe ka lektura që i japin vepra që lezuam pak ka shumë nijen zonat. Për ta re, prej, si. po tash të rëp edhe prej mësë mëllonë, se shamu po, ka, ka të bëjë edhe ajo? Uh, shamu në zonë sa të klozëve shtot, ose të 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 ose të non, ta, për në periut sa këtu mësën e personalitet shumë të rëndësishëm, mësën në gjorje të historisë shqiptore, uh, uh, ja vëdhomë si dhe ty shamu, Në afat kohur dy javë dhe një muaj ndoshta më lexuan Libër ose me analizuan po çdo herë për moshën e tyre, ç'është lektura shkollore, ç'i përshtatet për moshën e tyre, edhe që mundën më e kuptuosen më më analizuata. Po fakt. Këtari, <coughs> këtari, po shkojna të te, temat, kisha ta është pak me me prej këshekullin e 1910, provë, pse një e si shekullin i, i, uh, shekulli i nacionalizmit të popujt e Balkanit? Po, e shekullin e 1910 është më të vërtit një shekull e, më shumë gjorje interesante që e kanë karakterizu, veçanarështë e këpopujt e gaddishit balkanik, sepse ishte shekullin kur për andërria osmanë një farforë më vetë se e kishë mm. fillua të atë pjetën, po shkojnë të, të drejtë rrëmë e Rome sojna, edhe për më shpëtu për e kësoj rëmë, si ndërmori dësa reforma që ndjenë një me emrin si reformat e tanzimatit. Oh. Mirë po, asë këtu reforma nuk është që e shpëtu nëse që e, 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 e ndzerën matë mirën për e për andrisës në Andri një farforme, mm -hmm. e ishin e, një farforme bashkë me fëqitë e më dhokë të reforma jasë gjatë e njëtën për Andrisë Osmanë e dhejrën fillim atë shëglit në zetë mirë, po pojtë Balkanik të e po dopsimin e për Andrisë edhe tu ndiku nga idetë e revolucionit francez, nga mm -hmm. rrymat që kishin lidhje romantizme edhe edhe iluminizmi, që kanë pasur një ndikim të madh, atëherë i filluan në cirkun e ngritjes, të cilat kulmuan në fund me fitimin e autonomisë dhe pastaj me fitimin e pavarësisë. Rast konkret i kemi kryengritjet serbe edhe greke, të cilat realisht patën sukses sepse prej pupu balkanikisht në të porët mm serbet -hmm. edhe greket që arritën më shkut prej uh, prej parandri Osmane, arritën me shfrytëzu shumë mirë atë situatën në cilën gjendej parandri Osmane, më që kishte probleme të brendshme, politike, ekonomike, të ndryshme, po edhe probleme të jashtme. Mirë, po çdo herë edhe këtu të apos edhe për krojën e fuqive të, më mëdha. Ja, fakt. Albena ki diçka më shtuti te kjo pjesa? A kështë ndash jo, më ndalidhë të qëka? Po, po, pa dëshem që atë po dhe më vonë historia dhe letërsia kanë qenë gërshëtu në njëna me tjetërë, një laj para se bestoj, trajtoj, më nalë të romantizmi që besoj do t'i trajtojmë vazhdem të diskuto, mm vetëm -hmm. e kësha bani i dalem mes avtorëve shqiptare dhe mm -hmm. tjerë balkanas, avtorët shqiptarë gjithmonë kanë oh. thirë në patriotizm, në dalem prej avtorëve serb, grek, të cilët kanë thirrë në nacionalizëm atje shpesh edhe në shovini, shovinizëm. E kemi rastin e Radoj Domanovićit, një nationalist, i cili pse shkruan satira prapse prapë bën thirrje për një shfarosje të shqiptarëve ose më vonë tek më vonë shumë i kemi edhe Andriçin edhe pasazhet e tij ose Shobrilovići pak pa më kurse sa vdorë në as një moment të vetëm nuk kemi që thë rrasi në shdukjet e dikuj tjetër, por vetëm në ngritje të vedijes komtare, të vetë shqiptare për autonomia dhe më vëmë për pavarësi për i përëndëri së smonë. Më ndërlidhe me këto pa, shka po, thalë po, lëpini po, dhe, dhe më thonë, uh, Gjysma e pora shkëllit në nëmlejt, mund në kemi edhe fillet e pora të, të rilindjes komtore, mm -hmm. ku shumë së gjusë e qujnë ashtu, edhe diso prejrin në tasëve të kurse në unëve që e jeronim mm -hmm. dhe roda, e janë i vërtetë të pashkovosa e shumë më shumë të tjerë, domethënë si detyrë kurësore mediale e kanë pas emancipimin e masave. Mm -hmm. Me zgjund dhënien kombëtore tek tek shqiptarët përmes figurës së kurse Skënderbeu që në mëyrë ose përmes historisë së Pellazit, thonë me i lidh me lerët, pastaj lerët me me shqiptarë që në një far formë për mes emancipimit kulturor dhe arsimor kanë dashur të doltë emancipimi politik edhe emancipimi mm -hmm. e, Uh, kisha dosh pak më nëllë prof të shqiptarët gjatë kësoj uh, kohë, të shqekot e në nëmë që ka kishë mujt me, me specifiku. Uh, po gjatë kësoj kohë, uh, fillimi shqekot e 19, i kemi dy pashalokët më dhejt, pashalokët mm. në shkodrës edhe pashalokët i aninës, uh, i kemi shembe në këtyne dy pashalokëtëve, në gjysmën e por uh, të shekullit uh, 19, pastaj mes viteve 1830 1847 kemi në ser kurë ngritjes nga shqiptarët që fillojnë nga veriu e vazhdojnë deri kurë ngritjet në jug ti përfshihet uisë gjitha viset e shqiptarëve kurë se këtu kurë këtu kurë ngritje ishin kundër reformave të Tanzimatit edhe ka mendime të ndryshme disa studiosë Uh, si shqiptarë dhe së gjusë që një me karakter komptarë, disa tjerë me karakter ekonomik ose karakter social, mirë po si dëshuft, rilindasi këtu kryu ngriti i shfrytëzuan prapë për më më motivu popullin shqiptar ku shkruajtën shumë vepra të ndryshme veçanarisht gjatë kësaj ku e Jeronim Daroda ku er e ripropunoi edhe herë këngët e Milosaos edhe në farformë pikë referimi e patën figurën prapë punojmë të figurës për mes, e Skënderbeut ku përmes asoj kuo ku Skënderbeju në gjysmën e dytë shekullit pas mëtit kishte bëu luftë të jashtëzakonshme ndaj parandrisë Osmane me tregu publik shqiptar që na mujm domethënë me luftu para parandrisë Osmane edhe rilindasin një far forme uh, por ku i kanë shkruar këtu vej pra na që ta nuk mune me një e dimë se ndoshta nuk mundën me kënd një histografi e mirë e shkonsore po flosim mm. për shekullin e 19 mirë po ideja dhe qëllimi një i tyre çdo herë ka qenë me ndjenjën komtore tek shqiptarët ty morr për bozë dhe rrethona siç e përmendëm herët Albini ku serbët, grekët, popuj tjerë që ishin për rreth shqiptarëve kishin synim edhe qëllim me shfrizuqet dopsimin e para Osmane, edhe me zgjeru teritorit të tyre në kurës të teritorive shqiptarëve. Mirë po, a shëk dhina në mëdhejt këllimaj me shumë gjore dhe të këshqiptarët, sepse filleja i vedisimi i komtarë filluna të hapa të por folë mm -hmm. Fol, e rlindazve që ishin shkolluna për në Itali, arbreshtet i Italiz, namve që lëhorë që që vinte nga kolonia tje në Rumani, e shumë e shumë të tjerë që që në shkollu vendet të ndryshme. Pasaj e kemi lidhe në Shqiptarët Prizrejnit, që është një ndër uh, programet të pora, dhe më thonë, ose një ndër uh, ato uh, takimet ma kryesurë, ku më gjithë Shqiptarët me dhe i qërshurët vitit 1878, ideja dhe që limi ishën që të organizuan gjithë Shqiptarët, edhe të imbrojnë që ato teritorë, muslojnë, uh, të binën sundimin e vendeve e, balkanike mirë, po një kontribut madhë të duhet të e këmë pa edhe vej për në sami froshërit, Shqipria që ka qenë dhe shdo të behet, që ka dhe një, kontribut të që, që ndoshta dhere më ta një mujnë me qujt një ndër traktatet e pora politike shqiptore, ku e analizën të tashme në atë ku, edhe fletë për të ardhme, në normalisht e analizut kalumen tashme, edhe të dollë të ke ardhme se qysh munden me kon uh, shqiptarët. Sa so, so kanë në rritë shqiptarët me kon uh, në mënyrën që shi ka vëshkru Sami Frasheri? Po, ta shqimë në shqeklin në zetën jemi në fund viti 2023, uh, na shqiptarët e kemë gjdo herat në djenje, uh, që gjdo herë në kam posë fajt jertë. Po, e kemë një, një një loj po, viktimizimi, shtë në qërë. E vërtet, edhe të jemi të sinë qërë të përbol historisë do të me shenë atë fëtëft okull me të regu historim për emocione. Po e në mënyrë objektive fakt në mënyrë objektive e mira kësaj pune se sot kemi arritur me kryer dy shtete shqiptare që shumë pak e ka menduar para shumë viteve me portimi të sinqert veç pak prov a pajtohesh Albin një kosovare, një <laughs> në jo kosare në jo shqiptare në rregull jam vazhdoj e kemi dy shtete shqiptare <laughs> edhe një shqiptare një kosovare <laughs> këto dy shtete janë fol punës fol angazhimit atu fillu domethën nga rilindja kombëtare e deri në fund shekullit dim krejtësisht mm -hmm. se kanë rrjedh gjërat Mirë po është fati mirë që kemi këtë dy shtete, uh, po edhe shqiptarë që kemi në Malzi ose Macedoni, nuk qëndrojnë mm -hmm. uh, kesh, karëshi me drejtat me popu që ty në kodrët aty në uh, kodrët aty shtetit, për e është tim të këshqiptar të ljubinës, që kemi aty të është pak në sitot uh, më ndryshtë. Mirë po, duhet punë halo, nëse jemi në tjemi të sinësherët, kemë me punu më shumë, uh, luftën me pushë që e kena kry, për të është lufta me dhe është me lapsë, Që shka thona imi pun punat të ditë, që të mes, pakës dritë? Edhe për mes e shkencës. Uh, ana, ana pret punë e modhe për por ana pret. Në vëshën të i neve gjenarota të reje, ja, të pak me shumë vena manetin aty në burav që dhanë gjithë shka që sakrifikun, dhe më thonë, edhe pse kur është shpol pavarësia Shqipërisë me 28 në të urd, vitit mm -hmm. një mjena 17, pa drejtësisht Kosovë më dhodo, më, thod, më thon, nuk i lejun me konë me kryu Shqipërinet njike, Mirë, po vazhdimisht çdo herë shqiptarë të Kosovës po dëvisë të tjera kanë kërkuar që me u bë bashkë me me Shqipërinë, po prap nuk na kanë a lejo asi her mir po fort ka qenë Si qen shepro v shpallin e pavarësisë shqipnisë në Vlorë jo që është planifikuar prej Hasan Brishtinës në Shkup për shembull në vilajetin e Kosovës. Po këtu ka qenë probleme se e, kur përndryshas më në fillim e largu trupat nga nga Ballkani, mm -hmm. serbet, malazezet, vetë se kishë përthy lufta por balkanike dhe ishin futi, kishën morë një piesë të konsiderush me teritore shqiptare. Mm -hmm. Edhe atëherë, ka qenë gutia që me shpol uh, pavarësin uh, sa ma shpet. Mon ideja dhe qëllimi ka qenë që me Tëmë shpol... Ta më thosh me pështu një piesë Shqipëris, sa piesë atjetër? Jo, ideja ka qenë me, me shpetu uh, gjitha piesët e Shqipëris. Mirë po ka qenë... A mos kanë shpetu? Po, a më ndaj që shkonë gjendja ndrysh, muslimës e i shpol në shkop Nëse ish ngu Hasan aspect, Tufila. Aspekti aspekti historik ose çu shtan më marrën në hipotezë gjithmonë ngrisim se Potashna, zon, neses, še, še po tashna jemi të mënuar për diçka që s'ka ndodhur, sikurse më thonë se s'ke shëzë, po supozoj të koli të rrojë sa i shpëtu të rrojë. Dhe mund të është diçka hipotetike. Fakti Albini e din. Çe po çe po për mënyrën. Mirë, po normalisht se cili neve vet na shëjmë këtu po atë nëse i kishim pyetë çdo kush kish po dëshirë që me kur të shpall pavarësia po me konkret vizat shqiptare e bashk. Uh, a na u kanë bërë të kaluarën shumë pa drejtësi historike na u kanë bërë. Në veçanti se të mos me konferencën e ambasadorëve në Londër ku shqiptarë shkuan e propozuan që gjithë avisat shqiptare me kanë në shtet. Mirë, po fushitë më dhoi ato që e kishin fjalën mm. kryesore, edhe një farfurme e kanë luajt rolin e gjykatës. Edhe kishin vendos për këtë Shqiprinë që është atë. Po nuk e di sa shembull do kur e përmend në konferencën e Londrës, nuk e di sa kanë pasur delegacionin e Mirfield. Kanë pasur analfabet që kanë shkuar atje. Sona kam kanë mirë gjithmonë është pikpyetje Po po tham ka aspekti jam ju ka aspekti seriozis. Sami më po kash i hajde po çaki më shtu. Jo jo. se para mos ja i sem koj me fol për jo, histori jo. por gjithmonë mendimi jam që bara ke kena ditë me qual analfabet në në a, të tilla konferenca të mëdha uh, që ka bara ke ke pas ngritën ka ona tjetër. Që kena bë veprime që na sot krenohom me çiftin e mosdorzimit të armëve edhe gjithmonë është pyq pyet ja ka ndodha apo jo. Po, po Alvina më herë të tham se do të, mjë dhe të dhe në kusha, në context, në më kthyrin zonën të hapësirë edhe në kohë. Në kontekst. Në Në kontekst. <të> edhe -hmm. jemi të sinqert ë uh, një pjesë e vendeve ballkanike kemi qenë ndër ndër vendet më të përpambëdhura në dhe, dhe mbetër, aspektin mm -hmm. ekonomik, social dhe kulturor. Kanë qenë ato pjesë eminente ose ata njerëz eminent që janë shkolluar vendet ndryshme të Evropës, që e kanë bërë dallimin edhe diferencën. Mirë, po prapse prap, prap atë uh, kjo pjesa e ndorër, të territoreve shqiptore nuk është që kam pos faj shqiptar. Kanë qenë pra fuqit e mdo që e kam përcaktua tu Gjermonia, Franca, Britania, Modhe, për andëria Sërëngarejzë, si dhe mos mm -hmm. për andëria ruse, e cila vendet balkanike po për kongretisht slav, i ka pos të vendet satelite, edhe shdo është mm -hmm. mundu me i me i e realizuat të aspiratët të sona për mes këtyne vendeve, su kurse Serbia, Molizia, Greqia, Bulgaria, me i e aspiratët e veta për të kishtet pak të dolje ndëjtin me zëjë. Për këtë arsye ka qenë ngutime e sa më shpet pa varësin në vlurë me 28 në në tërë. Në farëfume me kryusin në lejë perde të hekurt, në lejë mburuje që mësë me e lejë një dodje sërbis në mm -hmm. ndëjtin ku për, ku për me sërbis ishë kryu një koridor atë e Rusia. Në dryshë një sëri një jetë kësë si kriza e atë reatikot. Mm -hmm. Kështë gjabot Anna... për i, i thëtë satelit Rusis, fysh, i thëtë këllësht Rusisë. Ti bëhet pjesë po. <laughs> e një po. Në aspektin e historisë ka për shembull ka pjesa historisë turke njihet që me verdiktin e sultanit ë ai Se unë e kam menin të asan Prishtina, Ismail Qemojli e ka shpall pavarësinë e Shqipërisë, do të thonë me lejen e në një farforme me iz të sultanit. Në formën tjetër të na thuhet se tu luftu e kanë shpall, kanë pshtu kundër tyne, përderisa Shqipëria u ka pjesë e pranërisë osmane dhe kanë hyrë deri te pjesa e Durrësit serb, nuk ka qenë në gjendje me mbrojtje sepse është durzu, do të dobsu, gati u kanë tu durzu. Pra tira osmane dhe ja ka dhënë lejen me u shpall vetë shtet. E ka historia jo njëhet që kanë luftu kundër tyne, tash ku që ndrën a, e vërteta. Kemi të sinqerë në rëllë të shumë të ma, mm -hmm. në shpollën e përvarsisë Shqipëri se ka lujtë Astro-Hungaria, mm -hmm. një farëforme. A den, a, nuk mund më kërkush me këndrështu këta, mirë për edhe Astro-Hungarisë nuk është që në kanë dash në eve Shqiptarëve, mirë për edhe ato i kanë posë qëllimit dhe interesat e tyre. Më kërë, a, më në fillim shkëllit në e kemi këtë rehabilitetin e madhë mes për andërisë asurangareze, për andërisë ruse, e mes mm -hmm. vendeve e, të Evropës fëqive të mëdhosti, cila ai kishte aty interesat e veta. Oh. Edhe për me ndalë që një farforme që të ndikimi në rësë, asë në nga rësë i kam përkëra shqiptarë, të kam dhe që ma mirë me mm -hmm. kryu një shtetë shqiptarë ato këtë anë, se sa me, me kryu ose me lonë një hapsirë sërbisë uh, në dejtën e drejtë e ku se përmesoj me posë Rusia. Kje ka qenë ka që është vëndusë, në fillim është mendu për autonomi, mirë po gjatë kalimit rrugës, atëherë është mm uh, për pavarësi edhe për Andri Osmani nuk ka pasur një farfurë mos se çka bën, mm -hmm. ka qenë e dorzuar. Ka mujt as me mbrojt as me kundërshtuar. Ka nuk as me me kundërshtuar, thjesht mm -hmm. domo ka qenë një fakt i pranuar, nuk është që është vorr më krejt për i për Andris uh, mm -hmm. Osmani. Uh, mirë, bajton, a, të thonë shumë i arsyeshëm profan i këtë nga atë aspekt. Jo, të më të regu që gjithmonë kur diskutojnë për mëslinë... Me që edhe nuk mëj pa ja bo një pyqe për Andri Asmanë është liruza për Ja, e ke falë për këtë debat të televizive, në <laughs> shabloni ma, për Andrija Osmane, pushtu është liruse? E mirë në ko. Edhe për Andrija Osmane, për mund bejtet pushtu së. është liruse? Normalisht, i është liruse. Aja ka posë interesat, interesat e vetë dhe qëllimit e vetë. Na duhet të shkëm në të prizme, aja ka që një për Andrija Mo dhe mm -hmm. për që ka rritë moshtërin tri kontinente kontinentin e Evropës, të Azis edhe kontinentin e Afrikës. Se dojë shtu thuje se komplet ka dhështë që Balkani ka qenë në sundime në sojna. Nuk do të të shumë në atë kontekstin që për Andri Asmane pas ka post personale vete me shqiptarët ose me po, ose me një popu i tjerë. Se pa po, që dhe shtu e shojnë. Caktum. Mirë po ka qenë pushtu se. Mi e qartë. Mm, Ta shtë se cilje ka atë të vetën. Mendimin po, po. e vetë shumë mirë është një konkluzës e që e bon në, në studimet e tia. Uh, ka re linja provë, prof, që ka kështë të mujtë me, me në cek, Albini përsa që ndër lidhë diqka dhe me letërsi? A gjithë. Unë më herë vetë se e, e përmenda pak linja komtare, të regumë që ka pa. fillu ka... Diqka që s'ke cek, e, sheklet, uh, dhejt, uh, e 830, më ndër dhe Albini më në vazhdo. Në të më dhejtë. Uh, në rrëdhë vitev 1830, më ndohë dhe më që ka qenë filli i rilindjes komtore mm -hmm. që ka vazhdu dhe më vonë, uh, rilindasit uh, uh, shqiptore dhe andi kontribut që asa shumë, sepse unë mundun me, me emancipu dhe me vidisu mosat shqiptore, sepse e të thejmë si në uh, shkolla në alfabetizm të ka qenë një asë vënë shtejë për e madhe. Edhe mm -hmm. kje ka vazhdu me qenë dhe i rivon, ju vetëm në nëndojtë, pa dhe pas për fundimit luftës për botërure dhe pas për fundimit luftës zytë botërure nëse flosëm në njërë objektive. Qëllimi i tyre, domethënë, nuk ka qenë vetëm në aspekt në arsimur me hop shkolla, domethënë, por ka qenë si detyrë kombëtare, kanë postë një prej detyrave më sublime ty që me hop me arsimu me me mosat, edhe atë rolin më të madh kuptohet e kemi tash edhe Albini që më nëtë me fol në aspekt në literore, e kanë dhe dhe lezërit Farashri. Ja, mm -hmm. zë, si dhe mos, uh, Abdull Farashri, cilë ka qenë një opre aty në që ka dhe një kontribut që asakon shumë në lidhjen e shqiptore e të Prizrenit, mm -hmm. ku ka dhënë atë karakterin komtor aso lidhë mirë, po pa i harruar dhe rilindasit e tjerë që përmes veprave të tyre, përmes shkrimave të tyre, do të thonë nga një herë kanë shumë e me mitizu, me imetizu, se me hiperbolizu të sopi figurove se gjona, po mm -hmm. Po për atë ku ka qenë arsyshme, sepse shdo e rejmë të fullë për shekdo 19, në edhe shdo e re posë një qëllim edhe një sënim. Do më në të seko maherë, se së sënimi të i rejshte me ngritve dhijen komptore, me e kriju shtetin shqiptore, me pështu do më do viset shqiptore, sepse për Andrija Smonë më vetëm ishte në fundin e soj, po ishën vetë fëshit e më dho, që e kanë zhatë jetën për Andrija Smonë. Dhe më do kërdoj në skejnë që është edhe uh -huh. kërë shtru pyta se kush me i zëtru zëtërimet e sojna. Alben, që kime shtu? Jo, po këthejmë të kë rilindja komtare, muslija për me ndirinën shqiptarët prezrejnë, po që lidhe shqiptarët nuk e besoj që këshmujt me egzistu pa kontributin letrar, uh, që përmendë dhe Mosli Ashkarazi. Rilindja komtarë është e lidhën goshtës, e në goshtës në simbioz me romantizmin shqiptarit, qëlin do shta paracitën më zvonjën e gjithë Evropën të shqiptarit. Lidhja shqiptarit fillon në vitin 1836 me Jorenim Deradën dhe përfundan me Naim Frashën me vdekjen e ti. Gjatës tyjnë e 4, 6, 4 vite prafersisht u uh, shkru gjithmon ajo baza e kumpit shqiptar që reformuat tek me pavarsinë në Shqipërisë, por që unë nuk pajtojmë asë një herë me ndamë në rilindje komptare, shumë i mm se -hmm. së djuzë rilindje në komptare përfundojnë me na infrashtin, por që mendoj që rilindje komptare shqiptare përfundan me sh matë mirë në shqiptar me atë gjirë shqipishten. Po pajtojnë ja, Po, tash shtu njësë nga fusha që albinja legjera në kumë vrej, që pikë dhe për të ka gjërë që fishtë. Po. Të ljotë dë na, fishtë ashtë pika. Edhe përveçti edhe atë zëflumën, do këtë zëflumën, që do në këta dy e ko mirë, po, po tash shë, po vletë në kontekstin mm. letëror, ma shumë letëror në kontekstin historik, dhe më thonë, Ska dhertë më nëshë mësë më pajtu edhe po. t'in aspektin letrarë. <laughs> yeah. ja, që onë të ndërshëtë ova. Ba. Jo, mendoj që fishta komplet këtë 64 vit e rilindje komtarës së romantizm shqiptar fishta për si e përmbledh brenda veprave të tij, sidomos lirik, sidomos kulturë me nesaj para çert tek epika vetë të këtyre veprave e këtyre veprave të letërsisë shqipe. Uh, prof diçka për ka formimi i shteteve të para ballkanike që ka kishë shumë me me na thek. Po në fillim nëse nuk gaboj e përmend atë që shtetet e para mm -hmm. ballkanike ishin serbët dhe grekët edhe arritën me shfrytëzu shumë mirë atë uh, at situatën që lënë gjendë prandria osmane, po e kishin edhe një të përbashkët. Faktë, grekë një jenë të parë që janë shput për i prandrisë osmane. E të parë të janë serbe që kanë kryu, në fillim kanë fitua autonomin, mm -hmm. edhe greket, edhe, edhe serbet edhe greket, pas ta i ma vun me traktotin e shënë se fund dhe kongresin e bërdin dhe fituin edhe pavarësinë. Po shdeherë me përkarojnë edhe me mbështetin e prandrisë ruse, mm -hmm. e cila një farfor më thojë si se na si mbrojtse e ortodoksisë, do të thonë, në Ballkan. Çdo herë kanë përdor kishën. Mirë, po serbët dhe greqët pas e fituan autonomin e kanë kriju edhe programet të tyre të famshme në Arçetania, do të thonë projektin e madh serb dhe me gali idejnë, ose ideja e madhe që kanë pas synim edhe qëllim serbët kishin si synim e rikthyer të shtetin e dikurshëm me, si të mesjetës të Stefan Dushan, ndërsa greqët në farfor me kanë po si trashëgimtor të perandorisë bizantine. Mm -hmm. Po në këtu dy projekte prapë në synem edhe që territorit teritorit shqiptarë mirë, po fatë këtë se është shqiptarë të e fundit balkanik, që mm -hmm. metë në sundimin e për Andrisë Osmane, edhe që arëtën në një e fundit që o shkëpotën për për Andrisë Osmane. O me ndërë më slitë që është faj të kështë mos përkrahje në ndërkëmëtare shqiptarë. Ko me ndërë që është ma shumë. A është më zvullnej të yunë më ndapëri për ndërrisë ju nuk më ndetë që është më zvullnit ju në më ndohë prej për Andri Sosmoni. Mirë, po nëse i shukujmë rëthonat, uh, nuk jemi posë për kroje, edhe të fuqive të më dhohë. mirë, po në ka mungu, mungu pak në edhe një unifikimi brenë shumë të uh, këtë shqiptartë, edhe në jam edhe shumë pa drejtësi uh, të më historike, edhe disa personalitetet në drejtë më nështë të gjithë herë kanë me ndu me posa mm -hmm. që e kemi në shqiptartë në gjakë që të jemi të jam uniporë kanë diku krejtë e rrethona mirë, po si do të shoft, në fund prapë sa prapë kemi arrit me me kriju shtetin tonë, edhe pse në shtet i cungum, në shtet i kontrolluar nga fuqitë më dha, po ja shek na dol me rrugë kulturën, gjuhën, traditën, edhe në rol të madh e kaluajt edhe edhe gjuha shqipe padyshim. Edhe më jemi në ndërpo, po që e flasim në gjuhë të veçantë, që të ert nuk nuk e flasim ose nuk e kanë. Në ë uh, i mendem kisha dashur prof tonë personal sa i përket luftës që na ka las dhe pjesëmarrës të shumë shqiptarëve në atë luftë, në atë betejë. Po betejat që na ka dosur ka qenë ndër betejat e makrosurë luft të luftës së parë botërore ku shumë shqiptarë shkuan dhe morën pjesë. Ka qenë mm -hmm. betejë shumë rënseshme. e rëndësishme. Ë mirë po ka qenë një numër i madh ndoshta i shqiptarëve. Ai shumë i shumë i konsiderueshëm sepse luftuan edhe shqiptarët natë ku do të fol çdo herë të unis uh, vise shqiptarë bon arej nëse shesh lufte. Mhm. Mm ku shumë fushi të mëdha i pushtuan vise shqiptarë Kosovën edhe Shqipërinë e en, ndonjë zonat ndryshme, edhe atë më duhet përmend edhe faktin uh, që shumë shqiptarë do dërgojnë frontin e ndryshme të luftës, u dërgojnë dorë edhe frontin e e, e çana kalos. Mirë po uh, si do shoft prapse prapun um, po mundon na motregu objektiv mm -hmm. edhe dal paksa më Ma objektiv. <laughs> Ma objektiv. po dhe idejën subjektive mund është me e shprej, pa problem. Mirë, po prapë prap, se prapë, edhe pse kemi posë shumë, shumë shqiptorë që shkumë në bëteje në Sena Galozë, na du të me vërëmanë se shumë mështorë kanë qenë që janë shqiptorë janë e rekurutun, ka përra mm. ndërja së më në maherët. Edhe e kanë kan, kan kry një farfur me së lejë obligimi që kanë kan, uh, kan lyftu. Albin. Mendimin mm, të më përqenë a halonë vë shetë denë deri sa unë gjithmonë mendoj deri sa Kosova ka qenë po flas për shqiptarët e Kosovës të tek e fundit për shqiptar zona të tjera në humë interesant. Po e rithë rithë se Kosova. Si mendimi i Albenson se komunisë nisi pas. Se kimi ne deri sa Kosova ka qenë flok pse kimi na nevojë më shkon në një shtet tjetër me kontribu. Kosova Do. kur gjendje nuk Po flas ka aspekti historik. Os di Jonsi <laughs> me këtu. Jo, po ai tepër të shme Albinën se ti morr për bozë rrethon, domethënë vise çiptore kanë qenë arren lufte. Nuk e di se kanë qenë herë më keq. Edhe shumë e vërtetë, edhe uh, pas luftës së por botërore prapë është ridiskutuar çështja pavarësisë së Shqipërisë. Edhe tash në nxitet të botën me me Albinën mirë po. Është esenca. Po ai toj me Albinën nuk kem pas nevojë më, nevoj, më shumë në çana kalose në vend ku do të tjetër pa, jashtë visës shqiptore kur kemi pas nevoj me mbrojtja pa me... i... të pavarësi, edhe ti shumë mund të. Nëse tash për shembull s'ka nevojë më shkumë luftuve në atëra kur e kemi trovicën luftë apo. Sakt. -do me po do më dhaj Zalvini po <laughs> po <laughs> po ruhet. Po ruh, na <mamie>. mami. <laughs> mami, se jine para media. <laughs> Prof, nëse s'ki diçka më shtu diçka që ke harruar, kisha dash me kalu pjesa e Valës, ta çka ka përzgjedhë me Lezus. E Vala zakonisht na ngjall debatin neve. Gjithsesi. Nëse s'ke diçka më shtu, unë kisha më kalu te valja. Okay. Atëherë vazhdoj me valën. Atë O atë dhe, me je i dashur sa më s'ka, me je nën, me je motër, me je vëlla. Nga që ka rotëll, me i shtrejti ti me je, je me i mirin nga qdo gjë që ka kjë dhe. Ty për ditë të patë par i me nën, dhe unë ëtë në fond atë e pat ngrën. Nëmruar t'i pat lullet syri saj, të t'i lindi, të t'i vdeqaj o pastaj. T'i ke par gjysh sër gjysh rritemi, edhe atë trejtor u ake e poti. Nga ti, shpirto, ata kurs kanë qëndar. Pranteje pa të nqeshër, pa të nqarë. Në në Nëna i me vdeqë ndaj ty të kam së dënën, në në që s'ke vdekje kur fa që Dhe pse ha o dhe t'i bitë t'u të mirë, numri prapë në vend betet këto herë. Begatojojmë zotë i këtë vend, e pun njerëzve të ti t'i mbrothë e shendë. Hi u bëfshin gjithmonë në armeq të ti, gaz për jetë pacin zotëri të ti. I bekat, i gluzuar që i, një të arme pastë, plot me lumëtorit. Falim dhe të valës që është doherë dhe me në me interpretimin e saj, so, edhe Albini pajto është doherë që valë interpreton, e interpreton mas bukri më botë. sot diqka për zjedhja kujt ke, pak makatos, katos, ka në keni fry. Për zhjede, e dhe më nëjë se valës ma shumë, po unë i majtë edhe dëshëni me po pjani si prej fundi të fundit, a sot është për e këmë po, shkru këto, Vesh nështë i shkonë gjegë, nështë i shkonë me fuqeshme. me dollë? Po, e këmë shkru, heqë më stanin, nuk, nuk të lashë më më, më aspekt. Uh, Kam su, prova, është bëj mund, e din ku janë zulmet. Ëh, <laughs> na e për mandat domodin më, më herë të kontributin e rilindazve shqiptar, romantik ve shqiptar që është çështë pasi që janë të mësinë në një anë tjetrës. Që ne një dëshmi kujt të madh që letërsia ka kontribuar gojja shumë në formësimin kombëtar të atëherë të atëherëshëm që janë mundu që këtë të rashëgjimi më nabartë dhe sëtë, por që këtë të rashëgjimi unë pak të komunizmi, po këthejnë a më vonë apet të kajopis. Naimin, këtu pjesë, mundu me, këtë pojzi mundu me da në tri pjesë. Atë dhejë si trashegimi, si familë dhe atë dhejë i përjaqëm. Mm -hmm. Në të gjithë aspektet, e, do, nuk e konsidera na si diçkat që i shi, kharda aty për aty atë dhejë, po është diçkat që është trashegu prej brejzit në brez, që dëshmojt për mes varejzave në këtu vende, që dëshmojt edhe që ne jemi avtokta në këtu troje, Naimi jemi tha që na atë dhejmë në kemë si familje. Edhe nëse vdes në anë anë nuk o lidhe, sepse kemi një në tjetër, e kemi atë dhejmë, edhe pa morë parasysh sa so jetujmë ne atë dhejmë, kom e jetu i përjaqëm. Këto e përmenda komunizm, por i këthejnë prapës të prapë të komunizmi, këtë linje të trashëgjimis të atë dhejmë të përjaqëm, ndërprejnë avëtorët ndërëshëm duke fillu prej pseudo kandidatit për Nobel Ismail Hadare, i cili në vitin 1956 e shkruan një poezi për Stalinin, ku tashmë atë dhev nuk është nana, tash atë tash nana e Ismail Hadare së shpartia, kurse baba i ti është Leni, e, fakt që e shkruan një poezi për ta, Mo atë nuk është i përjeqëm, po për jetësia e Ismail Khadarejs edhe shumë shkrimtarëve të tjerë mm -hmm të Shqipënisë po flasëm, po edhe një pjesë autorëve të Kosovës, mbetet partia komuniste. O shfati madhë që në Kosovë kjo linje nuk, nuk ka pas shumë efekt dhe kjo atë në Kosovë gjithmonë ka qenë Kosova, ka me qenë Kosova, asë njëherë partia, asë njëherë partia saktun, asë një liderit saktun, që shka qenë në Shqipëni. Prof, a kiti që kam e shtu? Së një me emna, që është të më stanin, o ne hi me emna. Jo, çdo herë shqiptar të sin Kosovë, sin Shqipëri, si vizë shqiptare kanë pasur si çellim ose ëndër me krijuar Shqipërinë etnike. Mm -hmm. Mirë, po na përmend më herët pra për historike dhe padrejësi që na janë bëu, nuk na është lejuar me kriju mm -hmm. shtetin etnik shqiptar. Mirë, po dëshirat e dhëndra të shumë shqiptarëve vazhdojnë edhe kanë të drejtë me mendu diçka të tillë, mm -hmm. sikur në rastin e Albinit ose në rastin e tjerëve që dëshirojnë me kriju ose me bë bashk Kosovën me Shqipërinë, mirë, po, nuk kryhet Shqipëria etnike nëse bëhet bashkë Kosova dhe Shqipëria pa përfshi edhe shumë vise të tjera që padrejtisht janë pjesë e shteteve fshinje. Thjesht është utopi, mbetet utopi, por që Kosova besoj se ka më mbetë si projekt i na shohëm edhe kam më mundon zon se sa shumë që Kosova më qenë projekti i jo më qenë me pasna ministra të qeverive të përkoshme, të shtetet të përkoshme, po Kosova hershme, pa dyshim yeah. kome qenë i përhershëm edhe dhe në pa fundësi Kosova kome bejtë Kosovë. Të mundë me, me posë këndështime me muslin, po... Yeah. Pa dyshim që Kosova kome qenë projekt i përhershëm sepse uh, ata bura që kanë sakrifiku, kanë sakrifiku me bo një në shtetë përhershëm. një projekt, dhe më vend që kanë ndru edhe që mund fundja kanë dojtë. Normalisht, me mm edhe mendimin e ndërkomtorve mirë, po aja që ka orensia është që këta e fillun luftën, edhe në fund të arritin me pos sukses, edhe me të vërtejt ka qenë diçka që aja është zakonshme, sepse nëse i këshëm pyqë shumë shqiptor, pas e, luftës dytë botërurë, ose në gjysme në dytë që e në zetë, që ako me qenë Kosovë u valirë, ose ako me konë shtetë, jemi sinqert, më dojtë që pak skeptik në kitë punë nëse këshën me thonë atako. Po është prapë të i gjukun në rëthonë që ka njëtu ata, edhe të e për bozën kuen që e kon, sepse masat e repta, të shtetit serb dhe shtetit jugoslav nuk i kanë lënë me punu dhe në drejtim ka pas shumë njerë që kanë punu po e din fotën tyre tragjik ose janë burgosë janë torturu ose në rrosin matkesh i kanë vrarë ë uh, kisha dash për fund edhe një pjesë me me diskutu kështu në qoftë edhe kalinthi sepse është një pjesë ndoshta që do në një laborim shumë atë gjonë. E, qysh, mësot, u shkola, sot, masi të gjon. ë uh, u çeka janë për sot pasi të dytë jeni uh, mësuesa. Po, atë tham Uh, të unisë ma heret, kur kemi në shenë e më bon shkullore në zonës, uh, ndoshtë të nuk është zonë hapsira dur në librat, librat e historisë. Kjo është zë zëvanishë mësuhet në klausën e nëndë, edhe është dhehere kanë qenë uh, ke përru dhe o që qe ka qenë ka fundi libret. Mm -hmm. Shumë kujtuet më kur kim qenë shkullë të fëllore këto se nëmë. Edhe shumë në shumë rrësë se kanë betë në është edhe pa mësu. Mm -hmm. Në -no ka qenë një prej njësive, prej temave të fundit. Mirë po, uh, tash me libret e rinë që në shkru, edhe kanë dhohë hapsirë më të mëndë dhe, edhe i kanë kus, i, i kanë kushtuar vëmendje më shumë. Mirë po, kjo vort edhe prej më simbolon se si se soi ful ose se ul gjëran. A ka nevojë më ful më shumë për ushtrinë shtrimtore të Kosovës? Pa dyshim se ka nevojë, ndoshta kish pas nevojë më shkru të shkruaj dhe më bosin një libër të veçantë ose me fut un kodër të lëndë vëmësimore sepse e folu shris Kosovës na sot po egzojm shtetin lirin edhe gjeneratorët e, që, e të të reja po kanë mundësi më me u Dhe ata patjetër që duhet me ditë sepse Uh, ma herët nuk dija thash që uh, përbolli së më me këtë fëtëft për emocionën. Po kërim të lufta e u që kësë në është të sitë së dhe neve, mund bi pak më ndiku, për shkak se uh, lufta u që nuk ka ndodhë para 2-300 vite, për ka ndodhë në um, fund shë në zetë, edhe ka përfundu shumë vënë. Edhe familja së cilët uh, tash që jetu e më nej, familja, gjithë të familje shqiptore ka allo kontribut, edhe gjithë jemi të prejkur, dhe për kitë arsujë, ndoshta nga njëherë nga kaplujnë nuk mund të dashta me me shpjegu se kur ngjore tjera mirë po si do shuft, më më mësus, më pësir, të mm -hmm. shoft si a ka nevojë më mësuesë më do hapësir më shumë ka nevojë të jam hor për bosë si gjenerata e reja ë të këto gjenerata po kanë dikim ose influencë më do teknologjia, ja inteligjenca inteligjenca artificiale këto gjona ka nevojë më, më mësuesë që kanë duhet të ditë se kush është një që, thëmelun, këtë, uh, që maj madhë, e themelun kit unë çuj projekti më i madh e politikë dhe ushtarak që kanë dhënë herën krejt shqiptarin sepse ka qenë pa mundum, domethënë me shek me shek kemi qenë të pushtuar edhe në fund pas 2000 vite, domethënë se algoritmi për elërvë tash edhe un pak pozjerojmë shumë e deri në fund të shekullit 20 na kemi qenë të pushtuar vetëm ndrru pu ashtu, edhe fund të dalni lëvizë siç ka lindur industria shtrimtore e Kosovës, të tërheqë vëmendën ndër dhe në fund kur urzuhet me lirë dhe me pavarësi ka qenë diçka jashtëzakonshme. Lëvi në kime shtu diqka? kam shumë shtu, po se përket libra të letërsis, dhe shtash edhe i që nuk jenë të shkru për pjesën më të avdeshme, shpesher me muslimu në bjenë me diskutu, dhe shtë nuk si popull më këthy 2-300 njëtë, 500 njëtë mrapa për me mundi e krenar me vetë 25 jetë më këthy edhe aty është krye krenaria jonë. Që ka për të saj, jo që në malkon historia, po në malkon zotin me kërku, krenari për të ushtërisë nërmëtarët të Kosovës. E vërtejtë, sepse është pjesa me lafdish e historisë shqiptore, për gjësi shqiptore, për veçanarë është shtetit të Kosovës, sepse ata burë në fund vitev të lejta, në fillim vitev në lejta, dhe më non, nuk kam pyth kërkën se shka me bo, që shme bo, po thjesht me atë, atë mundin e tyre, atë sakrificin e tyre, kam bo në gjohë, që të pak në gjënërotav të reja, me avdho mundësin më shkollu Shqip, nëse ata se kam posë mundësin, nuk kanë mujtë më shkollu në gjuhën Shqipë të pakten, me kryu një shtetë Shqiptor edhe me ndru, me ndërtu në akishtë. Shqy që neve gjenerot të vëtëreja, në mbejtët për mes penës, për mes dijes, për mes shkencës, me zhvillu edhe me shu uh, këtë vend për porën. Albina, këti që ja, kanë shto? Ja, fjallë, vetëm, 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 vetëm Unë e veç kësha dosh më ju falen dru për zëmërës, e këto informacione ka shë rëndësishme dhe ka subjektive ka që një nivellit tjetër, më i me thonë, se ju shdo historian dhe me konë ka që impret, ka që iftoftë dhe ka që real në aspektin e historisë, në historis. është ta pak të kena ngushtu, ashtu, po të sofra jo në kokë këta detë, së një pështonë kërkush, kushdo që të vjekë, kushdo që uh, bëse që nuk na u ka idhënu edhe na vjenë no. profa prapë. Jo, më të vërën e kam sohë. Hansu... Unë i shumë mirë, edhe ju falenderej sinë është të një bisej mirë dhe kanëshme, ku një farëfur me kemë fullë shumë shlirë, kemë bisedu Thuaj se kemi shënim me një kofë ose diku shumë shlik, është pa dorza që po thuaj. Edhe kemi nevojë realisht, domos ë uh, në aspektin historik me të rregullojmë atë kemi shumë nevojë se ti flasëm ashtu si kanë shënë dhe ti tregojmë edhe breza vtrinë t'ja mësojmë uh, historinë uh, e çështës. Pro faleminderit edhe një herë për kohën, albi faleminderit edhe ty që çdo herë uh, je pro, uh, do pika e di që i ke përbik shtu, po, si me po që me vodu atë me Faleminderit dyve, mister të Dash, falemndet edhe juve. Faleminderit valës mas shumë se nëprapas kanë valja e librit dhe falënderimin e saj. Falemndet edhe e nisit këtë herë, ju falënderoj edhe e nisin e Kretmeran. Faleminderit gjithë shikues të Volt Trade që është gazetës online Volt Trade, që është do të arrinim me neve dhe kanë durim ngojin deri në fund, deri në podcastin e radhës me Lotakof.